Përkujtimi Baba Aliut, njërit prej përfaqësuesve më të ndritur të bektashizmit shqiptar dhe veçanërisht në zonën e Këlqyrës, ka mbledhur në Bubës pelegrinazhin e përvitshëm. Kjo tyrberi ndërtuar me iniciativë të vëllezërve Zaimaj, banor të fshatit, e ka shndërruar në traditë tashmë 15 vjeçare këtë fest. Sania nëna e tyre tregon se si edhe në kohën e diktaturës e ruajti besimin. Kur janë prishur këta, unë nuk e kam ndaluar ndezjen e dritës. E kemi beshti që vur të vogël, e unë vinja ndisja dritën pshehurazi, më mshinin ata të fshatit që tanë koheshin. Kse dita ju bashkua dhe kryegjyshi botërori i bektashizmit, Haxhi Dede Edmond Brahimaj, në fjalën e tij për shëndetësa i bëri thirrje besimtarëve bektashian që në regjistrim në popullsisë këtë vit të evidentojnë besimin e tyre bektashi. Komuniteti është bektashi, komuniteti tjetër është syni. Ne musliman jemi, po duhet pa tjetër për arsye se si që dini, keni marrë veshje bektashit Shqipëri janë 2.1% e popullsis shqiptare. Nuk janë kaq, janë gjysë e popullsis, prandaja, si komunitet, të kemi marrë më ato vlera që në takojmë. Bufsi është një zonë rurale në bashkinë e Këlqyrës, mungesa infrastrukturës e bën të vështirë frekuentimin e tij nga turistët, por edhe aktivitetin e bujqësisë. Vetë banorët me iniciativë të tyre kanë nisur mbledhjen e një fondi për të investuar në rregullimin e rrugës. Me kontributet e gjithë bufslimi, pasi fshati i Bufës përbehet prej rreth 750 shtëpish, të cilët sot janë emigrim, që kanë mundësi ta kontributi, njëkohësisht patjetër dhe me kontributin dhe me dashamirësinë e pushtetit lokal dhe pushtetit qendror, të ardhur dhe tani vajt rreth 15 mijëra të mbledhura. Krahas migrimeve të shumta në Bubës ka edhe të rinj që kanë rikthyer vëmendjen në fshatin e të parëve të tyre, siç është rasti i Andit që sot ka investuar në bujqësi dhe agroturizëm, apo rasti i Ermalit që ka ngritur shtëpinë e vjetër. Arsyeja që kam ngulëm që të vinim në fshat, ishim ne fëmijët, si çdo fëmijë që ka qenë në fshatin. Që atëherë pastaj vendosëm që neve t'i ktheheshim vatanit të vjetër të prindëve tanë, të bënim restaurim, pavarësisht se ishte prishur çdo gjë. Kam shumë qejf bujqësin, pemët, duke bërë avash avash, me sa mundësi që kemi, siç duket edhe vetë prodhimet që kanë dhënë pemët. Kam hapur një nip fermeri. Më lindi dëshira që të rikthehem pas 20 ca vjetësh në vatanin e Timatit. Imat nuk jeton më dhe unë kisha një dëshirë që të ngrija shpinë që ishte rrëzuar. Bufsi dhe fshatrat të cilat kufizohen me bashkitë e përmetit, Skraparit dhe Poliçanit, kanë një traditë të lidhur ngushtësisht me tyrbe dhe të qetë.